3PM nga Nilsa Hysi, ajo që sapo dëgjuam në këtë moment, e materiali muzikor më i ri nga ana artistes dhe është me të vërtet një nga vajzat që ju e keni parë edhe në TikTok, teksa realizon ato videot me të vërtet shumë shumë gazmore dhe që na shkaktojnë të qeshura. Por për të na folur pak më shumë për muzikën, për integrimin e saj në TikTok, ajo është në studio në lidhje direkte me ne. Nilsa, përshëndetje dhe mirë se vjen në Friend Zone. Përshëndetje Nilsa. Nilsa na dëgjon? Po. Përshëndetje. Na dëgjon, tani jemi në rregull, a? Ok, super. Kënaqësi të kemi në Friendzone, sapo dëgjuam këngën tënde më të re me titull Wednesday 3PM. Dhe në fakt, pash pak në Instagramin tënd që ishte një titull i vendosur kështu si në momentin e fundit. Na fol pak për këtë pjesë. Unë kam shkruar edhe në Instagram kur kam folur për gjithë projektin se si i ka ardhur deri atë. Unë kam nisur në tor. Gjithkohës kemi qenë duke qenë me melodi, edhe kam ndonjë orë si do po pastaj ishte diçka e momentit. Në fakt, na fol pak për realizimin e këngës, duke qenë se ti përmendë që ke kohë që e mendon për ta publikuar atë, edhe videoklipi ishte shumë i veçantë, por pse vendose që të këndosh në anglisht? Sepse kjo është një pyetje që sigurisht vjen në mënyrë natyrale, duke qenë se ti je një artiste këtu në Shqipëri dhe pyetja është e gjithëve, po pse po këndon në anglisht këtu? Projekti kishte shumë kohë në fakt që e mendoj që ta bëja, po nuk e gjej asnjëherë kuptimin e tjerë e tjerë, si çdo gjë që më ka. Dhe doja shumë që ta bëja tekstin në shqip dhe e tentuam edhe unë e Albani, e bëra mësaj. E tentuam disa herë shumë kohë, pra ne edhe u vaj gjithë projekti, më tepër prej tekstit. Por rruma e projektit na detyroi shumë sepse është shumë e vështirë që në përgjithsisht në projekte të ndryshme, po eksaktisht në këtë ishte shumë e vështirë. Pra u përshtat më mirë në anglisht. Po, shumë. Më kënaqësi do të sepse jam shqiptare dhe jetoj në Shqipëri. Nisa, ndërkohë na trego pak për pjesën e karantinës. A ke shfrytzuar edhe ti si shumë artistë të tjerë si një moment të mirë për të realizuar demo për këngë të reja? Në fakt, jo. Po, karantina për mua ishte shumë pasive, nga që shumë kohë u mërzi, jo se u mërzisja, po nuk dija që të bëja disa ditë, që i marova gjitha punë të shpisë, i marova gjitha punë që kisha të punës, edhe ta ditë që në shumë pasive, dheri sa fillova të bëja disa video. Që do t'i komentojmë pak më vonë, pa tjetër. Duke qënë se edhe Arditi e tha në fillim të programit, janë bërë virale në TikTok, ka patur shumë impact pozitiv të njerëzit, dhe sidomos gjatë karantinës që TikTok-u është përdorur masivisht. Po, me qëse po flasim pak për kënga Nilsa, dojë të pyesja pak për detaje rreth klipit. Si e menduat idenë e videoklipit? Si e erdi? Unë doja që t'ishtë të diskutë shumë e thjesht, në fakt nuk doja që të bëja shumë përra se të edhe kënga është të tillë që shumë shumë e butë, shumë edhe doja që t'i përshtatë dhe aki djali që ka direktuar video në shokë i të ngusht edhe shpenzëm shumë po bashkë e një edhe aji e di se doja unë të përshtatë. Edhe ideja një marrëdhënie që më shëndetshme, por thjesht dhe
par dhe ta me në mua më kërqeu. E kuptoj. E mërkura, ka ndonjë, do më thëmë veçanti për ty si dit, apo ishte diçka thjesht rastësore? Dhe, jo ta mam rastësore. Pra e paska diçka mbraba. Është një, do më thëmë një bised, ose më sak disa gjëra që ka ndodhur para pak kohësh, edhe bashkë me mua edhe me Andin, edhe ishte kështu në formë shakaj, erdhi në formë shakaj që hajde vendosim ditën e mërkurë dhe pas të thash ok, po vendosim ditën e mërkurë. Kështu që është një historie pas të saj, po që jo se ka lidhje të drejtë për drejtë me projektin në vetvete. Deri më tani si e shpritur kënga? Çfarë komente ke marrë nga miqtë tu apo njerëz që janë në rrethin tënd shoqëror, të afërt? Të them të drejtën, kisha pritshmëri më të ulta, duke qenë se edhe projekti nuk është projekt komercial, edhe për më tepër është në gjuhën anglisht, dhe i kisha pritshmëri goxha të ulta. Ka më mirë apo pritja në fakt, edhe është njerëzit e kanë pëlqyer. Mua më shumë qefi edhe shpresoj që të vazhdoj kështu, po që do më ndihem mirë që njerëzit kanë përshtafuar. Ndërkohë, ti ke qenë gjithmonë pjesë e ekranit me anë të kompeticioneve të ndryshme dhe njerëzit kujtojnë mjaft mirë për performancat që ti ke dhuruar. A të mungon ajo periudhë dhe a do ta ribëj edhe një herë tjetër? Do ta bëja, në fakt se kam periudha shumë të bukura, sidomos periudha kur kam qenë pjesë të The Voice, ishte një eksperiencë shumë e bukur edhe se haroj ndonjëherë, madje edhe shokët që dhe mija ma kujtoj në përmjet videove, që nuk do doja t'i shikoja më. ma kujtojnë shpesh, do më thënë, mi qojnë kështu që shifet t'i keqionë kështu e vogët, po që sigurisht që do doja që t'i përjetoja edhe njëherë, sepse kanë qenë emocione, kanë qenë kujtime të pa shumë speciale. Pa tjetër, tani je duke shijuar suksesin e këngës Wednesday 3 PM, po ndërkohë do të të pyesja, a ka ndonjë këngë tjetër që e ke gati dhe ndoshta e publikon shumë shpejt, apo për momentin do të fokusohesh tek kjo? Në fakt, e kam një projekt që do doja që ta publikoj, po duke qenë se është pak veror, është për më vonë, ndërkohë kam dëshirë tjetër për gjatë dimrit ose pranverës. Dhe ne po e presim me padurim, por do të ndalim për të folur mbi videot e tua dhe viralitetin që kam pasur në TikTok, sepse të gjithë njerëzit i kam pëlqyer masivisht dhe me aq sa kam parë, unë kam marrë dhe komente tepër pozitive. Si u futet ti në TikTok, si u njohe me këtë aplikacion dhe si vendose që okej, po e provoj, po realizoj këto video duke interpretuar nga skena, le të themi kështu, gazmore që kanë lënë disa personazhe këtu në Shqipëri? Unë, kur jam njohur me TikTok në fillim, nuk e kam pasur as pak qef. Ka qenë aplikacioni që kisha inat më shumë nga të gjithë. Se më da një shqipën të keqe në fillim. Edhe isha edhe pjesë të tërë që talëshin me TikTok. Ndërkohë, u kthye komplet bumerang. Deri sa një ditë është okej, por që karkojt, shof që a bëhet, do më thënë tishtë dhe të updatohesha me si funksiononte, edhe duke parë, po shikoja jepi mundësia për të bërë këto zërat edhe për t'i impresionuar këto personazhet. Edhe thash, ok, po e provoj, ishte ajo koha e karantinës që ndonjë gjë tjetër më të mirë për të bërë, edhe e provoj, thjesht i kam uploaduar pa asnjë qëllim, do me thënë, thjesht për qefin tim. Edhe pastaj mori komplet... Shiko, plastika e fytyrës tënde dhe mimika është vërtet shumë interesante gjatë kohë si ti bën këto imitime. E ke menduar për shumë që ti hyshe dhe aktrimit? Është një që e kam, fakt e kam shumë qefë dhe do ta shijoja shumë, po parësore është, janë projektet muzikore dhe pa u futë
këmbë të mirë këtu, nuk do deshë të eksperimentoja diku tjetër, se diku më në një sjellje nuk mbaj. Unë shpresoj shumë që në të ardhmen të vazhdosh të na sjellësh produksione muzikore të mira siç ishte edhe Wednesday 3 PM dhe padyshim mos ndalo me videot e TikTokut sepse shkrihemi gazi duke i parë çdo mosu dhe Liesa. Të falenderoj vetë vërtet shumë që gjete disa minuta kohë të lirë për të qenë me ne në program dhe shumë suksese normalisht në muzikë, është edhe në aktrim në të ardhmen, dhe absolutisht të uroj më të mirat.